Shka pa ku në fjedh? Për lahat me gru. Qa, e që të zhjemi? Rrim, po shuhim. Ja, për i këna bon 75 vjetë. Shka pa i ku në srejtë? Dalim, shetisim. Ka bëni ku nuk ju rrihet? O, pa. Rri, edhe ku srejtë, të vetë rri. Isha baj, sen, ngoj muzikë. Pa sigurisht. Unë të duhet muqë me hecë, se që ne e të dejsh tash, unë duhet me dalë me hecë. Po e punë të shpisë qërtu. Po, po, ja, gjitha ditër kom rrina, se nësë dujnë me nejtë vërtë. Se? Pse të banë e sa i jena me nejtë vëkuëm. Tash në për në zionë të sanë, vesh, me dalë më shëtitë. Më dalë më shëtitë, që me bo? Ju? Më dalë më qështu dhe na, shumë. Kënë në dele balëzaj? Dalë më shukë. Ka banë, kënë të rritë, shqytë lëzër, dhe po, në film, në lajmi mi po, po lajmi të në lajmi të në rrenshme. Kërë që të bënë? Veprojnë, funi po nuk veprojnë, ashtu që është duhet. Po rrenë, shumë për rrenë, dhe po tjetën të rrenë. Rrije, i që me pullet të uqetë? Dalë që titit. Dalë që titit në heci. Ja me këcen, këcen kërë. Lëzaj, punoj në isën, vogën, pensionerë. Ku nuk të rrije dalë pi kafe. Me shëqni. Me shëtit. Me shëtit, po. Falim ndirit e jo? Me ndirit e jo. Njët, me prindin. Sha ku me ban? Sha ban njëre kushtrit, do bjen gjëm. Dalëm. Kushtrit po naj? Kushtrit vetëm në ndaj. Kushtë në rrjet, ha? Në TikTok. TikTok? Ja, s'ka. Me dojnë a i sen? Alla i rral, ma mi veqin pun shpej edhe në TikTok. Kur nuk në rrjet, dalë qëtik. Po ku nuk rrihet jo, pra ke pun ballë vallohe. Na bërton ki pun sa dush. Duj na loj, lexoj na libër na sen. Pse? Da shëtit. O sen. Rrin shpe me familje. Shka pa ku nuk rrihet? Po lahat me gru. Çe, e zgjet zgjini. Rrim, po shohim. Ja, po kena bon 75 vjet. Shka pa ku rrihet? Dalim shëtisim. Bëni ku nuk ju rrihet? O, pa! Rri, edhe ku të rritë, vetë rri. Isha baj, sen, ngoj muzikë. Pa sigurisht, unë të duhet muqë me hecë, se që ne e të dejsh tash, unë duhet me dalë me hecë. Po e punë të shpisë qërtu. Po, po, ja, gjitha ditër kom rrina, se nësë dujnë me nejtë vërtë. Se? Pse të banë e sa i jena me nejtë vëkuëm. Tash në për në zionë të sen, vesh, me dalë më shëtitë. Më dalë më shëtitë, që me bo? Ju? Dalëm që ashtu dhe na, shumë. Kënë në dele balëzaj? Dalëm e shukë. Ka banë, kënë nuk të rritë, shqytë lëzër. Dhe po, në film, në lajmi mi po, po lajmi të në lajmi të në rrenshme. Kështë të bënë? Veprojnë, funi po nuk veprojnë, ashtu që është duhet. Po rrenë, shumë për rrenë. Dhe po tjetën të rrenë.